Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një kirurg dhe një anesteziolog janë arrestuar me urdhër të prokurorisë Gjilanit si të dyshuar për marrje rishfeti. Sipas policisë, dyshohet se anesteziologu kishte kërkuar 100 euro për ta kryer një ndërhyrje, ndërsa kirurgu dyshohet se mori 330 euro, por kërkoi edhe 200 euro shtesë. Hetuesit kanë arritur të sigurojnë dëshmi gjatë dorëzimit të parave të njëri i dyshuar. Arrestimi i dy mjekëve të spitalit të përgjithshëm të Gjilanit ka ndodhur derisa ishin në ndërimin e kujdesarisë. Ndërkohë drejtori i spitalit Arsim Emini ka thënë për RTK se informatën për arrestimin e dy mjekëve e ka marrë nga njësiti i krimeve ekonomike i policisë së Kosovës. Me vendim të prokurorit të shtetit është lëshuar aktvendim për ndalim prej 48 orësh. Në 24 vjetorin e rënjës heroike të komandantit Ilaz Kodra, janë bërë homazhet e kompleksi memoriali dëshmorëve në marinë të komunës së Skënderajt. Duke kujtuar luftën e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kryeministri Kurti tha se komandanti Ilaz Kodra ra në betejë të ashpër me forcat serbe. Gjatë ditës së sotme, kryeministri Kurti mori pjesë edhe në zbulimin e plakës për kujtimore në fshatin Shtuticë të komunës së Drenasit, si dhe bëri homazhe te varezat të dëshmorëve në Verboc të komunës së Drenasit. E në 24 vjetorin e rënjës heroike të Ilaz Kodrës, lideri i PDK-s Memli Krasniqi ka vizituar familjen e komandant Ilaz Kodrës në kullën e tij në Prekaz. Ilaz Kodra ishte ndër të parët që bashkë me komandantin legendar Adem Jashari e shokët e tyre të idealit i dha një jetë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në Serbi, opozita pro-evropiane po përpiqet ta detyrojë qeverinë që ta ndryshojë qëndrimin lidhur me sanksionet ndaj Rusisë. Në Komisionin Parlamentar për Punë të Jashtme të majtur së fundmi, deputetët të partive të shumicës nuk e mbështetën propozimin e opozitës për miratimin e një rezolute për harmonizimin me BE në lidhje me sanksionet kundër Rusisë. Për ekspertët, e gjithë kjo situatë ndikon që të gjitha raportet e BE-s për Serbinë të jenë negative. Paralajmërime më të ashpra, më të drejtë për drejta dhe vlerësime gjithnjë e më të repta i bëhen Serbisë për shkak të mos vendosjes së sanksioneve kundër Rusisë. Opozita pro-evropiane thotë se qeveria aktuale është përgjegjëse. Vendimet e Parlamentit Evropian tregojnë se shumica është kritike ndaj Serbisë, sepse nuk punon në reforma dhe nuk tregon vlera evropiane, ndërsa, fatkeqësisht, është ende e lidhur me Rusinë, e cila ka ndikimin e saj në Serbi, dhe kjo nuk është mirë në ndarje të reja gjeopolitike. Kjo qeveri nuk dëshiron të përmbush një nga kushtet për antarësim në BE, që është harmonizimi i politikës së jashtme. Opozita pro-evropiane po përpiqet pa sukses ta detyrojë qeverinë që ta ndryshojë qëndrimin. Në Komisionin Parlamentar për Punë të Jashtme, të mbajtur së fundmi, deputetë të partive të shumicës nuk e mbështeten propozimin e opozitës për miratimin e një rezolute për harmonizimin me BE-n në lidhje me sanksionet ndaj Rusisë. Për ekspertët, gjithë kjo situatë ndikon që të gjitha raportet e BE-s për Serbinë të jenë negative. Tani kemi edhe problemin e sankcioneve kundër Rusisë dhe kështu lista e kushteve është shtuar. Nga ana tjetër, kandidatura e përshpejtuar që u dha Ukrainës dhe Moldavisë thotë se ky është një moment unik që duhet shfryzuar. Por gjithçka që vjen nga pushteti është kontradiktore dhe për këtë do të ishte mëkat i madh ndaj qytetarëve nëse do të humbej këtë moment historik. Ekspertet vlerësojnë se nga Serbia nuk pritet që të ndryshoj tërsisht qëndrimin brenda NATO-s, por që është koha e fundit që të filloj të jap sinjale të qarta se dëshiron harmonizim me politikën e jashtme të BE-s. E vazhdojmë të ndëruar shikues të edicion të lajmeve me informacionet të tjera. Rruga që shpije në komunën e Tetovës, që i bie nga Globoqica, ka 15 pengesat të cilat pa mundësojnë zhvillimin e shpejtësisë së madhe. Por, kur janë vendosur ato pengesa, nuk janë vendosur edhe shenjat e komunikacionit që tregojnë se ka pengesa në rrugë, të cilat po e vështirësojnë qarkullimin.
Rruga që lidh Tetovën me vend kalimin kufitar globoçist të Kosovës është njëra prej rrugëve më të rrezikshme për qarkullim. Në 5 kilometrat e parë të këtij aksi janë vendosur 15 pengesa për ngadalësim të shpejtësisë. Pengesat për ngadalësimin e shpejtësisë nuk kanë shenja sinjalizimi. Gjatë kohës me mjegull ato nuk duken dhe paraqesin rrezik për vozitësit. Si cëllë në onë dhe të anani se i preshëm amortizerat e kushnicat e kreshën. Pengimi me ma si onë që u i lidhë në di shtete. Në për të tumbat, ku janë, barëm tjetë vizbarda, që ta din se dhe kur vinë mramja nuk duket. Nuk duket e vozitë e ke kalëshu për shumë 50. Shpecej nuk e shef edhe këto prishën amortizerat e... Pengesat në rrugë janë vendosur me kërkesë të banorve të fshatit Gjepqisht. Ato thonë se nga vozitja e shpejt kanë humbur jetën shumë banor të këti fshati. Tuhet vjene dhe sinjalet, mendoj se për neve është pozitive. Po marë parasysh se ka ankesat të ndryshme, më thanë ne si fshat kemi pat pasoja, duke marë parasysh se kemi pat fmi të shkelur, dhe moshës të rritur, pleqë, kemi vdekje, mesatarisht ka pat ditre vdekje në vitë. Ekspertët e komunikacionit vlerësojnë se barikadat në rrugë nuk janë vendosur sipas standardeve. Sipas tyre, zgjidhja më e mirë do të ishte ndërtimi një unaze për të shmangur trafikun përmes fshatrave. Zgjidhja më e mirë do të ishte sikur të hapesh një rrugë alternative që mos bëhesh që sipas për banorët që janë, domethënë, në pjesën e këtij aksi rrugor, por ndoshta edhe për ata të cilët e frekuentojnë këtë rrugë, pasi është numri shumë i madh i automjeteve që kalojnë. Aksi Tetov Globoçica është njëra prej rrugëve më të frekuentuara në Maqedoninë e Veriut. Brenda një dite qarkullojnë deri në 10.000 automjete. Komuna e Prizrenit ka investuar në infrastrukturën sportive mbi 1 milion euro. Së shpeti do tjetë në dispozicion të sportistëve të kësaj komune, qendra sportive Sezai Suroi, në të cilën do të zhvillohen edhe ndeshje ndërkombëtare. Renovime po bëhen edhe në shtëpinë e kulturës Gjemajli Berisha. Qendra sportive Sezai Suroi këtë vit ka përfituar investime në vlerë prej mbi 1 milion euro. Kjo qendër e qytetit të dytë më të madh në Kosovë nuk i plotëson të kushtet minimale për ndeshje dhe stërvitje të klubeve sportive. Kështu ka thënë Ade Morina, drejtor për kulturin i dhe sport. Punime kanë fillu dikun në vitin 2022 dhe tani jemi në përfundim të këtyre investimeve kapitale që kapin një shumë kogjat me vlerë të madhe dhe thuja që në bëhet të gjitha investimet nga A deri në Z. Komuna e Prizrenit beson se pas këtij investimi mbi 1 milion, kjo qendër sportive do t'i plotësojë të gjitha kushtet ndërkombëtare. Në këtë qendër s'ka pas zhveshtore, në këtë qendër s'ka pas ngroje, në këtë qendër s'ka pas ftoje, në këtë qendër s'ka pas administrat, nuk ka pas asgjë. Dhe tani kjo qendër është e kompletuar si qendër sportive dhe mund të them me përgjegjësi plot që është qendra më e mirë në Kosovë. Qendra sportive Sezai Suroi pritet të jetë gati së shpejti dhe për ndeshjet ndërkombëtare. Ta shpejt do ta kemi turnirin e UDF programit nga Federata e Basketbollit, pastaj në Korrik e kemi kvalifikimet për kampionatin botënor, divizioni A, domethënë meshkujt. Në restaurim nga viti kaluar është edhe shtëpia e kulturës Gjemali Berisha, andaj akoma teatri Prizrenit po i zhvillon aktivitetet në hapësirat e qendrës boshnjake. Shumë është sfiduese përderisa gjendja, për shembull karrika nuk ka vende, për shembull për të bën shfaqje nuk ka, është një godin, sfodin nuk ka as drasa, as kur gjon është një si ta themi një tepison, ajo më shumë po na krijon pluhun e diçka tjetër se sa me thon për prova se ose shfaqje për dhon aty. Ndërkaq sipas drejtorit të kulturës Ade Morina, edhe restaurimi i shtëpisë së kulturës Gjemali Berisha do të përfundoj këtë vit. Një person i armatosur ka vrarë 5 persona, përfshirë një fëmijë në një shtëpi në Texas. Policia në Texas thotë se besojnë se një burr vrau 5 nga fëmijët e tij pas një debati me një armë gjysmë automatike. Viktimat ishin të gjithë nga Hondurasi, përfshirë një fëmijë 8 vjeçar. Të shtënat ndodhen të premten në mbrëmje në qytetin e vogël të Cleveland, në veri të Houstonit. Në mesin e të vrarve ishin dy gra që u gjetën të shtrira mbi dy fëmijë të mbijetuar, sipas shërifit Greg Capers.
Për mendimin tim, ata në fakt po përpiqeshin të kujdeseshin për foshnjat që t'i mbanin të gjallë, ka thënë sherifi për stacionin lokal KTRK. A i shtoi se të gjitha viktimat ishin qelluar nga qafa e lartë, po thuaj se në stilin e ekzekutimit kryesisht në kokë. I dyshuari që besot të jetë Meksikan është Francisco Oropez, 38 vjeç, ai është ende në arrati dhe mendohet se është i armatosur, ndërsa tani akuzohet për 5 vrasje. Policia që është vënë në ndjekje të të dyshuarit po përdor qenë dhe dron, ndërsa besohet se i dyshuari është fshirë në një pyll aty pranë. Hetuesit besojnë se viktimat i kishin kërkuar oprezit i cili kishte qenë duke pirë të ndalonte të shtënat teksa po përpiqeshin të flinin. Gjithsej 10 persona ndodheshin në pronë atë moment, të rriturit u deklaruan të vdekur në vend ngjarje, ndërsa 8 vjeçari ndërroi jetë në spital. 2 javë më parë, 4 të rinj u qelluan për vdekjen në një fest në Alabama. Sulmet ajrore dhe luftimet në kryeqytetin e Sudanit Khartoum janë intensifikuar duke prishur në tërësia në pushimin që ishte arritur ditë më parë. Luftimet janë intensifikuar në kryeqytetin Khartoum duke prishur në pushimin e fundit që synon të t'i lejoj njerëzit të ikin drejt sigurisë. Të dielën ushtria tha se po sulmonte qytetin nga të gjitha drejtimet me sulme ajrore dhe artileri të rënd për të larguar rivalet e tyre para ushtarak. Armpushimi i fundit duhej të përfundonte të dielën vonë, ndërsa miliona njerëz mbeten të bllokuar në kryeqytet ku mungon ushqimi, kurse vendet e huaja kanë evakuar shtetasit e tyre në mes të kaosit. Më shumë se 500 njerëz janë raportuar të vrarë që kur shpërthyen luftimet më 15 prill mes ushtrisë së rregullt dhe forcave të mbështetjes së shpejtë RSF, por numri i të vdekurve dhe të plagosurve mund të jetë shumë i lartë. Komandanti i ushtrisë, generali Abdel Fattah al-Burhan dhe shefi i RSF-s, generali Mohamed Hamdan Dagalo, po konkurojnë për pushtet. Marrëveshja së ajtës mbrëma për të zgjatur një armpushim pasoi përpjekjet intenzive diplomatike nga vendet fqinje dhe Shtetet e Bashkuara dhe OKB-n, por zgjatja prej 72 orësh nuk është mbajtur. Deri në mbrëmjen e së shtunës, luftimet e ashpra kishin rifilluar në Khartoum. Ushtria tha se kishte kryer operacione kundër trupave të RSF-s në veri të qendrës së qytetit. Dëshmitarët okular i kanë thënë agjencisë së lajmeve Reuters se dronët e ushtrisë kishin shënjestruar pozicionet e RSF-s pranë një rafinerie të madhe nafte. Ndërkohë, ish kryeministri i Sudanit Abdalla Hamdok paralajmëroi se konflikti mund të bëhet më i keq se sa ai në Siri dhe Libi. Të nëruar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje, miru pafshim.